Po mendoj që imagjinata ka të bëjë shumë edhe kur fëmijët qëndrojnë me njëri tjetrin, sidomos kur ata arrin një moshë 3 vjeç, për shembull 3 e mbi, 4-5, kur ata arrin me njëri tjetrin, ata duke qëndruar edhe një objekt të ndryshëm që e kanë parë vetë shpesh, për shembull marrin një shkop, dhe atë e kthejnë në gjëra të jashtëzakonshme dhe duke përfituar nga njëri tjetri, ata edhe zhvillojnë më së shumti këtë imagjinat. Më thonë, dhe kjo është shumë e bukur. Unë gjithmonë jam habitur fillimisht para shumë vitesh, po shumë vite, kur shikoja që për shembull flokët e vajzave ose kur bënin ato vizatime të mrekullueshme, mua vjen keq nga ndonjëherë, dua që t'i ruaj edhe mundësisht t'i kem për herë.